Nuk e di nëse më kujton ende. Nuk e di nëse ato qaste kishin të njëjtën peshë edhe për ty. Por unë e di një gjë. Zemra ime i ruajti. Nuk kërkova premtime nga qielli, as një botë që të ishte vetëm e imja. Më mjafton të dora jote pran meje, dhe heshtja që fliste më shumë se fjalët, disa minuta pran teje. Ishin si një frym pas, një stuhie kurikje, merja me vete kujtimin, dhe ai më mbante deri në takimin tjetër. Ndoshta ti nuk e di e kur, sa shumë jetoja në ato pak qaste, për botën ishin vetën minuta, por për mua ishin një qopës parajse. Më mjaftonin disa minuta, që zemra të rritë si herën e parë. Ti ikje, por unë të mbaja, në çdo hap, në çdo ëndër, në çdo natë. Ndoshta për ty ishin vetëm qaste, një kujtim që kalon me kohën, por për mua ishin gjithë bota. Ishin arsyeja që shpirti i mbusqeshte. Disa minuta, një jetë për mua. Disa minuta që zemra ime nuk i harroj. Sot kur kujtimet më vinë krana, nuk dua t'i largoj nga vetja, sepse ato më tregojnë që dikur kam dashur me gjithë zemër, nuk të kërkoj të kthejesh pas, as të ndryshoj atë që ndodhi. Disa njerëz nuk mbeten në krahët tanë, por mbeten për gjithmonë në shpirt. Po të kisha edhe një herë ato minuta, nuk do të humbisja as një sekond. Do të shikoja më gjatë në sy, do ta mbaja të qast për gjithmonë, sepse tani e di, jo çdo dashuri që humbet shuhet. Disa dashuri bëhen dritë dhe rindezur brenda nesh. Më mjaftonin disa minuta që të besoja për sa mi të dashuri. Edhe pse rrugët tona u ndanë, ti mbete një pjesë e zemrës sime. Dhe nëse një ditë kjo këngë të gjen, mos kërko fjalë nga e shkuara, dëgjo vetëm rrahjet e zemrës time, sepse ajo do të thotë